Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Jemi me vazhdimin e përmendjes së shenjave të vogla të kiametit, sa ngjarje të madhe që shënon përfundimin përjetësisht të jetës në dynja dhe të qëndrimit të njeriut në këtë botë dhe kalimin e përjetshëm të tij më pas në ahiret, ose në xhennet, ose në zjarr. Shenja e radhës që përmendin dietarët dhe që vjen në hadithet e profetit alayhis salatu selam thot është afrimi i tregjeve. Afrimi i tregjeve, thot profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Abu Hurairës radiyallahu ta'ala anhu, la taqumu as-sa'a hatta tataqarabu al-aswaq. Nuk ka për të ndodhur kiameti derisa të afrohen tregjet. Cili është kuptimi të afrohen tregjet? Është si në kuptimin fizik, por edhe në kuptimin jo fizik. Në kuptimin fizik, për shembull, ne jemi dëshmitar se si në kohët e fundit, kohën që jetojmë, në të njëjtën zonë mund të ndodhen 2 apo edhe më shumë qendra tregtare të mëdha. Mund të ndodhen 2 apo më shumë markata apo tregje e tjerë në të njëjtën zonë. Pra afër pranë njëri tjetrit. Jo vetëm kaq, por me anë të shpitjeve, mjeteve të shpejta të udhëtimit, njerëzit arrin që të zhvendosen tregtari për shembull brenda ditës nga njëri treg në tjetrin. Jo vetëm në vendin e tij, por mund të shkojë nga njëri shtet në tjetrin. Nga njëri treg në shtetin, nga tregu në shtetin e tij, në të njëjtën ditë shkon në tregu në një shteti tjetër duke hipur avionit. Për shembull, nga Shqipëria në Turqi me aeroplan rreth 1 orë. Në Greqi rreth 1 orë, në Itali rreth 1 orë. Pra brenda 1 ore ti arrin të shohësh disa tregje. Kjo. Por edhe në kuptimin tjetër është se ti duke qenë brenda në shtëpi, me anë të aplikacioneve të ndryshme që bëjnë shitblerje, ulur komod në shtëpinë tënde, arrin të hysh, të dalësh, të shesësh, të blesh në disa tregje. Në të njëjtën kohë. Në të njëjtën kohë, ulur, pa që nevojë të lëvizësh fizikisht, por në të njëjtën kohë. Pra, njëri aplikacion për të treg në Kinë, një tjetër për të treg në Amerikë, një tjetër për të treg lloj artikush në filan vend e tjerë, ti arrin që të shkosh në të gjitha këto tregje, edhe pse jo me trupin tënd fizikisht, por shkon me anë të teknologjisë. Prandaj kjo që ka thënë profeti alayhis salatu selam, ndër të tjera dëshmon edhe sa sakt është fjala e profetit alayhis salatu selam. Prandaj një kohë kush mund ta thonte një kohë 14 shekur më parë në një vend të shkret të imagjinoj diçka e tillë që do të vinte një kohë që tregjet do të ishin afër. Koha erdhi, jo vetëm fizikisht, por edhe virtualisht. Ikën nëpër tregje të ndryshme të botës me anë të teknologjisë. Subhanallah. Shenjë tjetër, shfaqja e shirkut në këtë ummet. Shfaqja e shirkut në këtë ummet. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, la yadhhabu al-laylu wan-naharu hatta tu'bad al-latu wal-uzza. Nuk do të kaloj nata dhe dita derisa të adhurohet përsëri Lati dhe Uzja. Siç e dim, Lati dhe Uzja, idhuj të xahilijetit arab, periudhës para islame, që adhuroheshin nga kurejshët, nga mushrikët arab në atë kohë. Dhe profeti alayhis salatu selam me davën e tij i eliminoi ato, jo vetëm fizikisht, por edhe në etiqad, në dogm, pra e rrëzoi shirkun.
rrëzoj shirkun dhe e fshiu shirkun. Jo vetëm si aparencë, por edhe nga zemrat e njerëzve me ndihmën dhe bereqetin e Zotit të tij. Por profeti alayhi salatu wasallam na lajmëron se do të vijë një kohë që këto idhuj edhe pse u zhdukën, prap do të rikthehen, duke u adhuruar përsëri. Nga kush? Nga njerëz që paraardhësit e tyre ishin musliman. Siç thot në hadithin tjetër, la taqumu as-sa'a hatta tadrib aliyatu an-nisa'i dawsin hawla dhil khalasa. Nuk do të vi kiameti derisa vithet e grave të Dausit të tunden rreth dhul khalasas. Dhul khalasa idhull që adhurohej periudhën para Islamit, xahiliat. Daus është një fis nga fiset arabe, të paktën atë pra që në jug të qytetit Taif. Lajmëroi profeti alayhi salatu wassalam se do të vijë një kohë, pra që ky popull që e eliminoi këtë idhuj, i luftoi, bëri xhihad për zhdukjen e shirkut, do të vijë një kohë që do të ketë gra, njerëz, që përfshin dhe burrat, por gratë përmenden specifikisht, përmendi dhe emrin e fisit, profeti alayhi salatu wasallam duke bërë akoma dhe më konkret lajmin e tij, që do të adhurojnë përsëri këtë idhull. Pse? Sepse tundja e vitheve të tyre, çfarë do kupton? Një lloj rituali rreth këtij idhulli. Pra ky idhull do të adhurohet përsëri. Dhe me të vërtetë, kjo është një fatkeqësi e madhe. Kur erdhi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allahu më shiroft, kur erdhi me davën e tij, jo se erdhi nga një vend tjetër, me davën e tij, si ishte gjendja e fesë në tradicionin arabik? Adhuroheshin përsëri idhuj, adhuroheshin pemë, mbi varret ishte kube, turbe që adhuroheshin e tjerë. Dhe ai me davën e tij, bereqetin që i dha Allahu Azza wa Jall, e pastroi përsëri atë vend. Dhe e ktheu përsëri atë popull me lejen e Allahut në tauhidin që u la Muhamedi alayhi salatu wassalam. Pra kohët ndryshojnë. Prandaj njeriu s'do të mashtrohet nga ajo që sheh në kohën e tij, se do të ndihet i papretshëm. Dhe këto lajme nga ana e profetit alayhi salatu wasallam për rikthimin e shirkut në vendin ku filloi, ku buroi tauhidi i Allahut Azza wa Jall, dhe u ngritën shpatat për mbrojtjen e tauhidit dhe përhapjen e tij, përsëri do të ketë njerëz, do të shfaqen njerëz që do të rikthehen në atë xahilietin para Islam, në shirkun, adhurimin e idhujve. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që asnjëherë nuk duhet nënvlerësuar davja në tauhid, mësimet e tauhidit. Se dëgjojmë jo rallëherë, qoftë edhe nga disa hoxhallar që e quajnë të bezdishme apo të tepërt mësimin e tauhidit në mënyrë të vazhdueshme, apo leximin, apo këshillat për leximin e vazhdueshëm të librave të tauhidit. Kjo është padituri. Sepse tauhidi është themeli i fesë, si mund të jetë i tepërt, si mund të jetë i papërshtatshëm apo humbje kohe trajtimi çështjeve të themelit të fesë. Edhe nëse shoqëria është me tauhid, prap ka nevojë të dëgjojë për tauhid. Pse? Sepse nëse ka një dituri që ta forcon më shumë besimin, që të forcon më shumë të lidhjen me Allahun, që të kthen ty më tepër tek Allahu, është pikërisht tauhidi. Dhe në çdo moment njerëzit kanë nevojë të kthehen dhe të afrohen tek Zoti i tyre. Dhe kjo është dituria që afron më shumë. E si mund të quhet e tepërt, apo humbje kohe, apo të nënvlerësohen mësimet e tauhidit? Kjo është padituri. Kjo është padituri nga ana e këtyre personave që dalin me deklarata të tilla për rrjetet sociale. Dhe bëjnë ironi pasaj me fjalët dhe këshillat e dietarëve rreth tauhidit, rëndësisë së tij.
Por fama e dietarëve është e lartë, do të mbes davja e tyre, librat e tyre, ndërsa ata harabelat e vegjël do të harrohen bashkë me dhëun që do t'i hidhet mbi varret e tyre. Gjithashtu profeti alayhis salatu wasallam ka thënë: "La taqumu as-sa'a hatta yalhaq hayyun min ummati bil mushrikin wa hatta ta'budu fi'a min ummati al-awthan." Nuk ka për të ndodhur kiameti derisa fise nga ummeti im do t'i bashkangjiten i dhujtarve dhe grupe nga ummeti im do të adhurojnë idhujt. Situata e rrezikshme, sepse shirku gjunafi më i madh. Për gjithmonë xhehenem, asnjëherë nuk hyn në xhenet. Për gjithmonë ti me vete mallkimin e Allahut, Allahu na ruaj. Nuk ka përfundim më të keq se ky. Nuk ka dështim më të madh se ky. Nuk ka njeri më të mirë se ky, më fatkeq se ky. Si dhujtari. Thot profeti alayhis salam, nuk ka përndodhur kiameti derisa fisën nga ummeti im do t'i bashkangjitin i dhujtarëve. Thon dietarët, kuptimi do t'i bashkangjiten qoftë fizikisht, por mund të jetë kuptimi edhe në veprimet e tyre. Pra bëjnë si i dhujtarët, adhurojnë ata idhuj, edhe ata do adhurojnë idhujt. Apo do të qëndrojnë me idhujtarët dhe do të adhurojnë idhujt bashkë me ta. Dhe derisa grupe, pra nuk tha individ profeti alayhis salatu, po tha grupe, xhamate nga ummeti im do të adhurojnë idhujt. Dhe kjo ka ndodhur vëllezër. Dhe do ndodh, mund të ndodh përsëri. Kushdo që ka lëvizur në vendet islam apo ka lexuar rreth gjendjes aktuale do të shohë se në jo pak vende islame ka tyrbe. Në jo pak xhamia ka varre që adhurohen. Ka vende që konsiderohen shenjta dhe njerëzit bëjnë pelegrinazh atje në formë adhurimi, madhërimi të atyre varreve e tjerë. Grupe nga ky ummet, jo individ. Për shembull është një tyrbe në Egjipt e El Bedewiut. Miliona njerëz shkojnë bëjnë pelegrinazh, miliona. Abdul Kader Xheilanit, Allah më shirov që s'ta të bëj fare me veprimin që adhurimin që i bëjnë atij. Shkojnë e kanë bërë tyrbe, apo varret sultanëve e tjerë, apo të imamëve tyre i kanë bërë tyrbe, ku njerëzit shkojnë dhe bëjnë forma të ndryshme të shirkut atje. Një tjetër shenjë për cilën paralajmëroi profeti alayhis salatu wassalam është edhe gjykimi jo me ligjin e Allahut, pra lënia e shariatit. Dhe veprimi apo bazimi në kushtetutat njerëzore. Thot profeti alayhis salatu wassalam në hadithin që përcjell Abu Umama al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu: لتنقضن عرى الإسلام عروة فكلما انتقضت عروة تشبث الناس بالتي تليها فأولهن نقضا الحكم وآخرهن الصلاة. Do të zgjidhen, tha profeti alayhis salam, lidhjet e islamit, njëra pas tjetrës. Sa herë që të zgjidhet një lidhje, njerëzit do të kapen pas asaj që vjen pas saj. Lidhja e parë që do të zgjidhet është gjykimi me atë që ka zbritur Allah. Pra, lidhja e parë që do të zgjidhet dhe do të hiqet nga njerëzit është shariati. Dhe e fundit prej tyre është namazi, pra edhe ky do të lihet. Dhe cili është realiteti sot në botën islame? Sa vende mund gjesh sot që gjykojnë me shariat? 1, 2, apo më pak se 2. Ndërkohë që vendet islame janë shumë. Një pjesë e tyre përqafon teoritë marksiste, leniniste, komuniste, duke bërë masakër mbi popullin e tyre. Të tjerë përqafon ide të
Të tjera, gjoja demokratikës, as demokratikës janë, por demokratikë me mbulesë me karakter diktatorial, larg ligjit shariatit të Allahut, duke u shndruar në sisteme zullumqare, se padyshim drejtësia është vetëm në shariatin, ligjin e Allahut, dhe jo në ato në kushtetutat njerëzore. Lajmëroi profeti alayhi salatu wasallam të do t'i ndodh ummetit e tij kjo gjë, dhe ka ndodhur. Dhe e fundit për tyre thatë është namazi. Dhe na tregoi se lënia e Islamit, e riteve, rregullave të tij nuk do të jetë më njëhershme, por njëra pas tjetrës. Sot kjo, mos i varkrohet tjetra, derisa të arrijnë te namazi, do të lënë dhe namazin. Allahu na rujt. Një tjetër shenjë për të cilën lajmëroi profeti alayhi salatu wasallam është shfaqja e grupeve, grupacioneve pagane, idhujtare, që do të lindin, do të dalin nga ky ummet. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, innahu sayakunu fi ummati aqwamun yukadhibuna bil qadar. Në ummetin tim do të ketë, do të dalin, do të shfaqen njerëz që do të përgënjeshtrojnë kaderin. Cili është kuptimi? Kuptimi është se do të jetë njerëz që do ta mohojnë, dhe do ta refuzojnë që është Allahu Azza wa Jall që i paracakton gjërat. Siç janë kaderiet. Kaderiet që dolën në fundin e kohës së sahabëve, radhiyallahu ta'ala anhum. Kaderiet thonë që nuk është Allahu Azza wa Jall ai që i cakton veprat tona, kaderet tona. Dhe mohojnë që Allahu t'i di gjërat para se të ndodhin. Por thonë, Allahu nuk e di diçka vetë se pasi të ndodh ajo. Kufër pas kufri. Kufër pas kufri që bëjnë ata. Pse? Sepse janë me dhjetra ajetet, hadithet e profetit alayhi salatu wasalam që flasin për kaderin. Dhe që është Allahu Azza wa Jall ai që i cakton caktimet. I paracakton ato para se të ndodhin. Për shkak të diturisë së tij gjithëpërfshirëse, jo vetëm të së shkruarës dhe të tashmes, por edhe të së ardhmes. Subhanahu wa ta'ala. Dhe ka thënë Umari radhiyallahu ta'ala anhu, do të vinë njerëz që do ta përgënjeshtrojnë kaderin, do ta përgënjeshtrojnë haudin, do ta përgënjeshtrojnë shefatin, do të përgënjeshtrojnë daljen e disa njerëzve nga xhehenemi. Pra musliman që kanë hyrë në zjarr për shkak të gjunafeve dhe një ditë do dalin prej tij. Dhe profeti alayhi salatu wasalam në një tjetër hadith i ka thënë, sinfanu min ummati la yaridani ala al-hawd wa la yadkhulani al-janna al-qadariyya wal-murji'a. Dy grupe nga ummeti im nuk do të afrohen tek haudi për të pirë ujë, nga haudi i profetit alayhi salatu wasalam. Dhe as nuk do të hyjnë në xhenet kaderiet, që i përmendëm më parë, dhe murxhiat. Murxhiat janë një tjetër grup i rrezikshëm, i humbur, të cilët thonë se besimi është vetëm pohimi në zemër. Dhe punët nuk janë pjesë e besimit. Nuk janë pjesë e besimit. Pra e ndajnë. Puna nuk është për imanit. Dhe sipas dogmës së tyre, edhe faraoni është besimtar. Sepse edhe ai e pranoi që ka Zot. Edhe Iblisi. Sepse edhe ai u betua me Zotin. Pse? Sepse e nheqin punën nga imani. Nuk e pranojnë që punët janë për imanit, janë pjesë e përkufizimit të imanit. Që kanë thënë dietarët, imani është besim në zemër, fjalë me gojë dhe veprim me gjymtyr. Pra dhe nuk është vetëm në zemër. Tjetër shenjë për cilën paralajmëroi profeti alayhi salatu wasallam është shfaqja e fjalëve, veprimeve të turpshme, të pahishme. Thot në hadithin e tij alayhi salatu wassalam, la taqumu as-sa'a
hatta yadhhar al-fuhshu wat-tafahushu wa qatiyatu ar-rahim wa su al-mujawara. Nur do të vi çasti, kiameti, derisa të përhapen fjalët e pahishme, sjelljet e turpshme, shtrëputja lidhjeve farefisnore dhe sjellja e keqe me fshinjet. Të gjitha ato janë aktuale. La ilaha illallah. Është bërë fjala e pahishme, e turpshme, argëtim për njerëzit. Ka disa që u mësojnë fëmijëve të vegjël fjalë të turpshme, sharje, të rënda, banale. Dhe pastaj kur fëmia thot çfarë thon, sa bukur e tha, sa i shtron, sa lezet i ka. Apo mendojnë se me të gjë fëmia do të jetë dikushi në të ardhmen. Po, do të jetë një rrugaç, po, dikushi do të jetë. Një pasqyrë e prindërve të tij rrugaç. Pra një fëmijë, jo larg, para 2 ditësh më rastisin që fëmijë që as për në kopësh nuk është, aq i vogël është, në sy të prindërve foli një fjalë, shau me një fjalë të rëndë, që të madhët ja vret veshin, dhe prindërit as fjalën më të vogël nuk i than atij, që ta ndalon apo po e kalon si diçka krejt normale. Prindër rrugaç që i japin shoqërisë njerëz rrugaç. Pra në vend që të mbjellin tek fëmia virtytin, moralin, turpin, mbjellin tek ai vesin, rrugaçërin, poshtërsin, se të tillë janë vetë. Allahu e pastron shoqërinë nga njerëz të tillë. Dhe nuk ka hajër në fëmijët e tyre. Nuk ka hajër në fëmijët e tyre, sepse shtojnë masën dhe numrin e të krejqinjve. Dhe janë bërë fjalët e pahishme sot formë argëtimi, nuk ka humor pa fjalë të turpshme, pa sharje, pa ofendime, pa banalitet. Burra e gra që flasin banalitet, burra e gra që qeshin kur i dëgjojnë dhe i quajnë këtë spektakël. Spektakël i banalitetit dhe i degradimit, po. I shkatërrimit të shoqërisë, po. Njerëz pa moral që flasin fjalë të tilla dhe të tjerë pa moral që gajasën dhe qeshin edhe me fëmijët e tyre kur dëgjojnë fjalë të tilla. Hapet portokallia, familjet shqiptare me të madhe e presin për të gajasur me banalitetin e ca banalve. Kjo është degradimi i shoqërisë, që nuk gjen formë argëtimi vetëm tek banaliteti, tek paturpësia, tek ofendimi, tek sharja, tek vesi. Degradim i shoqërisë. Nuk mund të ecësh dot në rrugë me gruan tënde, me vajzën, me fëmijën tënd, se ke frikë se nga njëri moment në tjetrin do të dëgjosh dikënd që në bisedë sipër me dikënd përdorin me zë të lartë fjalë pahishme. Adoleshent, por edhe më të vegjël. Këta janë më problem. Këta që duhet të kenë droj, turp, këta janë më të shumtit. Pse? Degradim i familjes, degradim i shoqërisë. Lajmëroi për të profeti alayhis salatu wassalam. Allahu na ruaj. Një tjetër shenjë për të cilën lajmëroi profeti alayhis salatu wassalam, imitimi i pleqjve. Pra, pleq do të imitojnë të rinjtë, është kuptimi. Në çmë mënyrë, duke u përpjekur që ta mbulojnë atë pleqërinë në aparencën, fizionominë e tyre. Me anë të qethjes, një parë sa burra që dalin për televizion, ato janë 40 sa 50 vjeç, qethen si adoleshent, si 15 vjeçar qethen. Breza i qethin kokën. Si brezare. Për të dur, kupton, si më i ri. Flasin sikur janë të rinj. Marrin idetë me ato dëshirat e të rinjve. Vishën si të rinjt. Apo lyjnë kokat e tyre me të zezë
për të dukur më të rinj. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam: "Yakunu qaumun yakhdibuna fi akhir az-zaman bis-sawadi ka hawasil al-hamam la yarihuna ra'ihat al-jannah." Do të ketë një popull në fund të kohës që do t'i lyejnë flokët e tyre, flokët e themi ne për ta shpjeguar, me të zezë si zogrëzat e bardha të pëllumbave, apo kuptimi si kraharori i pëllumbit, ata nuk do të nuhasin aromën e xhenetit. Ata nuk do të nuhasin aromën e xhenetit. Pra, mund të jetë pëllumbi bardh, ka ashtu të zezë, shu do të dunë dhe ata. I lyjnë flokët e tyre, thinjat e tyre për të mbuluar, për të ulur vitet. Kjo nuk lejohet sepse është mashtrim. Akoma dhe më keq, disa bëjnë operacione plastike. Disa bëjnë operacione plastike. Pra burra gratë moshuar, për të dukur më të rinj, fillojnë edhe heqin rrudhat, ndryshojnë ato tiparet e tyre, si për të fshehur vitet e jetës. Lajmëroi për të gjë profeti alayhis salatu wasallam, që është e përhapur në kohën e sotme kjo gjë. Një tjetër shenjë është shtimi i tregtisë. Kuptimi me të, si sot profeti alayhis salatu wassalam: "Inna bayna yaday as-sa'a taslimu al-khassa wa fashu at-tijara hatta tu'ina al-mar'a zawjaha 'ala at-tijara." Përpara kiametit do të ndodhë që do të ketë selam vetëm për të veçantët. Pra njerëzit do të përshëndesin vetëm ata që njohin. Dhe kjo gjë ndodh edhe brenda në xhami. Jo rrallë, na ndodh që vjen dikush të shef të në xhami, xhamia bash ti në xhami, ai vjen hyn, sikur s'ka njeri fare, falet, idën, as përshëndet kur hyn, as përshëndet kur del. Pse? S'të njoh. Ky është nga ata që lajmëroi profeti alayhis salatu wassalam. Dhe përhapja e tregtisë, derisa gruaja do të ndihmojë burrin e saj në këtë gjë. Dhe sot është shumë aktuale kjo gjë. Ka tregtar, burra biznesmen, tregtar të tjerë të cilët kanë përfshirë edhe gratë e tyre, duke bërë për shembull menaxhere për ta pasur biznesin kontroll, duke i dhënë një rol në kompaninë e tij gruas, apo duke i besuar diçka gruas, apo duke bërë në emrin e gruas, siç ndodh me politikanët e korruptuar. Allahu i largoft nga ky vend, e na rahatoft nga sherrri i tyre dhe nga zullumi i tyre. Çfarë bëjnë? Vetë janë të varfër, gratë kanë pasur atë gjithë. Vetëm ata që janë gratë tilla. Vetëm ata kanë këtë fat. Çudi sa bësh ministër deputet, me një herë të grua jote bëhet i pasur, përse ti s'ke. Ti vazhdon të jesh ai i vobekti, ai miskini, i shtreti. Kompaninë në emër të gruas, biznesin në emër të gruas, llogari bankare në emër të gruas, vila në emër të gruas. Gratë e tyre pason qenë fenomenale. Lajmëroi për të gjë profeti alayhis salatu wassalam. Dhe quajti nga shenjat e kiametit. Në netët e ardhshme inshallah do të trajtojmë të tjera shenja. Ne lutim Allahun azza wa jall të na bëjë neve çelësa hapës të së mirës dhe mbyllës së së keqes, na ruaj nga fitnet dhe njerëzit e saj. Wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.